Këto janë bardhenit e Shqipëris me Iranin, më tani jemi në djeni ata edhe ambasadën e tyre ne e larguam, a i konsiderohet një vend agresor, që na ka sulmuar faktikisht ne, edhe bardhenit edhe me këtë vend, i kemi të ndërprera, kështu që në këtë kuadër, a i konsiderohet si një vend armik, dhe për një vend armik do mbështo edhe veprimtari të tilla do presësh, por duhet të gjesh mjetet që të mbrohesh prej tyre, prej rrezikut të tyre. Kurse për sa i përket problemit, ajo si opozit, ajo ekziston, edhe kjo që është këtu brenda pra MEK-u ekziston dhe është opozita reale. Tjetër punë se çfarë fuqie ka Irani, i cili arrin deri aty sa edhe brenda kampit fut njerëzit e vet. Sikur se edhe vetë shteti shqiptar du t'jetë tepër i kujdesshëm se mu në këtë drejtime dhe me një, të më thënë, syqenjë të si të jashtë zakonëshme këto struktura tona, sigurisë kombëtare të përfshirë edhe shikun edhe ato pjesë të tjera të policisë, sidomos antiterrorin, sepse kemi edhe ne mjaftë punonjës, janë t'i kuadruar t'i brenda dhe Allah të naruaj, ishdo gjendë do të tek ne, të në njëre për motive politike, ne, do më thënë, i nëzisim e kryojmë armik, vetëm të dëmtojë, do më thënë, të betë zhurme madhe, sepse këshu përfitojmë kapitale politike, ishdo gjendë do, që kënë të aspekt, do të ke qekësie madhe shumë. Qartë. Pra nuk e largoni asë situatën se mund tjetë shfrydzuar politikisht, tonë?